është shoqëruar me debate mbledhja e Këshillit Bashkiak, pasi këshilltarët e majtë dhe të djathtë kanë shkëmbyer replika njëri me tjetrin, lidhur me marrëveshjen mes Bashkisë Durrës dhe Agjencisë së Kadastrës për procesin e legalizimit, miratimi njësisë legalizimit në mbledhjen e muajit korrik dhe punësimi 20 specialistëve që do të merren me këtë proces, është cilësuar nga të djathtët si tentativë për të ndikuar në procesin elektoral të vitit të ardhshëm. Sot jemi pas 12 vjetësh që diskutojmë prapë procesin e legalizimeve dhe vim në momentin që ju po proponi prapë të dukshëm për efekt elektoral një vit kontratë me SHK, do të bëni njerëzit që të përplasin prapë të dyrët e bashkisë, vin njerëzit e ju në shkonin dhe njerëzit, dhe natyrisht që na bën të mendojmë që është komplet për efekt elektoral. 12 ditët e fundit Qeveria Socialiste nuk e zgjidhi këtë çështje, e cila ishte nevralgjike, pavarësisht se personalisht kam qenë kundër një ligji i cili nuk zgjidhte problemin e pronës, por zgjidhte problemin e legalizimeve. Jo në të gjitha rastet, uroj dhe dëshiroj që ky problem zgjidhet një herë mirë, por jam skeptik, ajo çka nuk u bë për 12 vite do bëhet për një periudhë shumë shkurt, shumë të shkurtër kohore. Mbetem shumë skeptik në lidhje me nismën e qeverisë. Pa dashur të bëj një ironi, më vjen mirë qeveria gjatë gjithë këtyre centralizimeve arrin të bëjnë decentralizim dhe të ketë një marrëdhënie me ligjet e qeverisë në bashkëndim me bashkinë, por besoj që bashkia ka goxha për të bërë dhe ky problem nuk zgjidhet brenda një afati kohor shumë shkurtër, kur të dyja pushtetet i kanë pasur në dorë për ta zgjidhur dhe nuk kanë zgjidhur. Ka ta të zyra, normalisht, jo në do të të gjithësu nga pushtetit, por zyra private kontaktojnë kontrolësit dhe i marrin certifikatë dhe pronave dhe përshpejtojnë do është pra në ligjit për shënë si ka të ndrejt votës dhe kjo të ndonë dhe të drejtë në zjetë. Këshilltarët e majtë që morën fjalën akuzuan qeverin Berisha për kaosin me procesin në fjalë dhe nënvizuan vështirësinë që e karakterizon për mbylljen e procesit të legalizimeve në të gjithë vendin. Është një proces i vështirë që ka tregoi që me gjithë përpjekjet e ASHK-s, dikur administrimit, efekti pozitiv të njerëzit ka esur me ritme jo në nivelin që duhet. Atëherë, futja e bashkive në këtë proces shifet në dy drejtime. Drejtimi para që bashkisë shtohet një ngarkesë. E edhe për faktin sepse qytetarët në përgjithësi e duan zgjidhjen nga pushteti vendor. Në të njëjtën kohë, e vë edhe ASHK në lëvizje me bashkinë, me ata njerëz që do rekrutohen edhe nga ASHK-ja në bashkëpunim me bashkinë, për të qenë më koherent dhe më gatishmëri për të dhënë përgjigjet efektive për çdo kërkesë. Numri i madh i dosjeve që vazhdojnë kje, tregon domosdoshmërinë e një mase të tillë thuar nga qeveria socialiste. Në Durrës janë mbi 15.000 dosje legalizimesh që pritet të shurtohen në kadastër. Kryebashkiakja Emirjana Sako deklaroi si krijimi i njësisë së legalizimit pranë Bashkisë Durrës dhe marrëveshja me ASHK-n i jep pushtetit vendor një rol koordinues dhe menaxhues të procesit. Nuk kemi rol në procesin ligjor që kryejnë institucionet përkatëse të ASHK-s pjesa e legalizime. Pra, bashkia nuk do të marrë përsi për të kryej procedurat të cilat i takojnë tërsisht vendimarjes ASHK-s në bas ligjit të 2020-s. Durrësi ka rreth 15.000 dosje në procesin legalizimit dhe stafi i ASHK-s sigurisht që është në një proporcion shumë merë më të vogël për të mbuluar brënda afatit të vitit 2028 për të mbyllur gjithë procesin e legalizimit. Roli ynë është për ta përmbledhur, është koordinues dhe menaxhues për sa i takon orientimit të problematikave. Miratimi i kësaj pike të rindit të ditës kaloi vetëm me votat e të majtëve, pasi nën këshilltarët e djathtë të pranishëm në mbledhje votuan kundër.